fjalin. Gjetin. Në ty të kam parë në një fakt të ti këndoje bashkë me Gjeti. Po tanja do bëni ndonjë këngë prap ju të dy? Po pa tjetër. Shiko, ne dhe Gjeti ne shkuam dhe në finale bashkë. Dhe ne kemi kënduar disa këngë gjatë rrugës, edhe një këngë që kishin me të preferuar ka qenë No Woman No Cry. Ju besoj duhet ta njihni. Ose shqip le ta themi jo grua mos qaj. Se grat, shiko, ka ardhur një kohë. Jemi 2024-ën. Sot. Mirë, po të qante një grua se të ta qetësoje ti që mos qante. Çfarë do t'i thoje? Ka shumë mënyra të tjera përveç tani, këndimit. Tani ne të dy jemi dy aktorë filmi dhe unë jam duke qartë. Tani jam gruaja që po qaj. Çfarë do bësh ti që unë mos qaj? Si që ka kjo, jo grua, jo mos qaj dhe pushuan lotët. Ka një arsye pse qane e gruaja. No woman, no cry. Me muzikë kanë artistët. Na e këndo pak lutem. Na e këndo pak se kemi shumë dëshirë. Shikoj, me kjo ka qenë kjo ka qenë një nga këngët tona të preferuara, do të dëshiroja të aftoja edhe Gjetin te ky duet. Zerka dhe Gjet. Atëherë përshëndes gjithë gratë sonte kudo që ndodhen në Shqipëri. Nuk dua t'i shoh më të vuajn, boll kemi vuajtur. Nëna tona duhet të buzëqeshin me një buzëqeshje shumë të madhe sepse kanë nevojë sot më shumë se kur. Dhe kënga vazhdon kështu. Edhe grisë dhe skenarin edhe. No woman, no cry. No woman, no cry. Well, everything's gonna be alright, and well, everything's gonna be alright, and well, everything is gonna be alright. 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 Kemi Gjeti, një superstar. Një superstar që kemi zbuluar. Takoj dhe faleminderit shumë. Që jemi në X-Factor, faleminderit Zerka që je fantastik. Na kënaqi Zerka.